Okej, ti fole. Ti fole për për opozitën, të cilën nuk e quajtë opozitë, por e quajtë opponents. Dhe për hir të vërtetës, cili është konstatimi që bëhet? Konstatimi është që bëhet që si Membli Krasniqi, ashtu Abdixhiku, ashtu dhe Ramushi, kanë parti të cilat kanë vuajtur një shturje organizative dhe të votës. Ju kanë rënë votat këtyre partive. Në vetvete, rënja është një proces shumë i rëndësishëm për të treguar ti buzqeshje e për të qenë entuziast. Në momentin që bie, mban mend batutën e famshme të plakës Nuri Han tek radiostacioni Ismail Kadares. Ishte nga klasat e përmbysura, tha. Do dal jashtë, të shoh sa poshtë kemi rënë. Të tre këta lider, me sa duket, nuk e kanë parë shumë qartë, ta deklarojnë publik, se me vete e kanë parë, ndoshtë, sa poshtë kanë rënë. Në këtë prisëm, si mendon ti, çfarë mund t'i thot atyre, o çfarë mund të bëj me ta, Escobari, që vjen nesër për t'i takuar të tre? Që mund t'i bësh këtyre, si mendon? Escobari, edhe ndërkombëtarët në përgjithësi e kanë vetëm një brengë, sa e përket Kosovës, ajo është dialogu me Serbinë. Do me thonë, nuk ju intereson fare as një qështje tjetër që ka të bëjë me Kosovën, ndërkohë që qeveria po ashtu është interesume veç për liberalizimin e viza, sa e përket në raport me ndërkombëtarët. Escobari vjen nesër dhe çdo herë ekskluzivisht vetëm për të po se si janë, si është situata e në këtë rast opozitës që i takon, po edhe opozitës në raport me dialogun me Serbinë. Do më thonë, kjo është e vetë një gjithë që i intereson ndërkombëtarëve, sepse besoj odi e din edhe ti, po e din edhe publiku që paradigma me cilën funksionon bota ndërkombëtare është stabiliteti, jo zhvillimi. Zhvillimi është çështje që duhet na mbrojë. Bile, kjo paradigmë ka dhe një motorzim që për shkak të stabilitetit, kauza për të cilët bëhet biseda, lobimi, presioni është stabilokracia, si një mjet me të cilën sigurohet stabiliteti.